Përshëndetje, sot do flasim për ndalimin, qëndrimin, pushimin dhe nisjen pasi kemi bërë qëndrim ose ndalim. Theksoj se ndalimi quhet ndërprerja e qarkullimit të mjetit për nevoja të qarkullimit. Që do të thotë, unë ndaloj sepse ndalon makina para. Unë ndaloj për të pritur ditën e kujdes semaforit, ditën e jeshile, unë ndaloj për të dhënë përparësin, të gjitha këto quhen ndalime dhe janë jo të vullneshme të drejtuesit të mjetit, po janë për nevoja të qarkullimit. E dyta që duhet të shpjegoja është qëndrimi. Qëndrimi teknikisht quhet ndërprerja e lëvizjes së mjetit për nevoja të shoferit ose të pasagjerëve. Qëndrimi do të thotë që unë qëndroj për të lënë ose për të marrë pasagjer, qëndroj për të hap krahun dhe qëndroj për të folur në telefon. Këto janë ato që përkufizojnë qëndrimin. Dhe nga vetë logjika, qëndrimi është i shkurtër dhe që të quhet qëndrim kërkon disa kushte. Kushtet janë: hapim krahun atje ku lejohet, nxjerrim makinën nga marshi, ngrëm frenat e dorës, makinën e kemi ndezur, ripin e sigurimit të vënë dhe kemi kushtin që duhet të lëvizim sa po bëhemi penges për qarkullimin ose këtë e kërkon punojnë si policisë rrugore. Me këtë arsyetim, ne mundet të qëndrojmë edhe në stacion të autobuzit, pasi jemi gati dhe në momentin shikojmë që po vinë autobuzi, lëvizim. Qëndrimi nuk ka kozë gjatje, pasi është për nevoja të shpërit pasajeri dhe qëndrojmë aq sa kemi nevoj, plus që gjatë saj kohë, makina është ndezur dhe jemi gati me rip sigurimi. Dhe termi tret është pushimi, që është njësoj sigur të themi parkimi, që është ndërprerja e mjetit me afat të pacaktuar me mundësinë e daljes nga mjeti. Që të thotë, parkojmë ose pushojmë makinën dhe shkojmë në shtëpi. Afati i parkimit është i pa përcaktuar. Për të bërë parkimin, normalisht që duhet të zbatojmë disa regullat e caktuara. Punë e parë, parkimi lejohet, bëhet atje ku lejohet. 2. Hapim krahun. 3. Fikim mjetin. 4. Ngërëm frenat e dorës, sigurojmë mjetin. Futim marshin e parë nëse jemi në malore dhe marshin jetro nëse jemi dishez. Heqim qelsat, heqim ripin, shikojmë nga pasqyra për para se të hapim derën. Hapim derën, dalim, mbyllim derën me qelës dhe kështu themi që kemi bërë një parkim i cili përmbush të gjitha kriteret dhe shkorfon rregullave. Këto makinat do ndalojnë për nevojat e qarkullimit, pandaj që ndalin, do ndalojnë deri sa të hapet drita jeshile e semaforit. Ky është qëndrim sepse është për nevoja të pasagjerëve. Shikoni me kujdes, rruga është me një sens, që do të thotë, në rrugët me një sens, lejohet, mund të lejohet qëndrimi dhe në krahun e majtë të karexhatës. Në rastet e tjera, qëndrimi lejohet vetëm në krahun e djathtë të karexhatës. Ky është parkimi ose pushimi, thamë ndërprerja e lëvizjes së mjetit nga afat pacaktuar me mundësinë e daljes nga mjeti. Ky është qëndrim i emergjencës. Gjatë kohë kur ndodh që në autostradë makina bëhet e papërdorshme, kemi kursin e emergjencës e cila shërben thjesht për të lënë mjetin dhe për të marrë në telefon për të lajmëruar që brenda 3 orësh mjeti të hiqet nga kursia e emergjencës. Kur parkojmë në një rrugë me trotuar, kuptohet që makina jonë duhet të ngjitet me trotuari. Në munges të trotuarve dhe nëse anash rrugës ka mure, atëre duhet të lëmë 1 metër hapsir nga muri që shërben për të kaluar këmsort. Rast parkimi. Limi. Ndalimi është ndërprerja e lëvizjes për arsyet e qarkullimit, si për shembull, ndalimi në semafor, në pritje të dritës jeshile, e kështu me radhë. Qëndrimi. Qëndrimi është një ndërprerje e përkohshme e lëvizjes me drejtuesin në timon dhe motorin në punë. Për shembull, të qëndrosh që një person të zbres ose të hipi në makinë.
qëndrimi bëhet për gjatanës së djathtë të Karaxhatës në mënyrë që të mos jetë pengesë apo rrezik për qarkullimin. Në rastet e qëndrimit në radhë të gjata të automjeteve për shkak të qarkullimit, drejtuesi duhet të lënë të lirë daljet e rrugëve dytësore në mënyrë që të lejojnë fluksin e automjeteve që vijnë nga këto rrugë. Qëndrimi është ndaluar për t'u kërkuar informacion policëve të trafikut, kur kjo gjë mund të sjellë vështirësi për qarkullimin. Pushimi. Me pushim kuptohet ndalimi i automjetit i papërcaktuar në kohë. Pushimi mund të bëhet kur automjeti nuk përbën pengesë ose rrezik për qarkullimin. Si bëhet pushimi? Drejtuesi duhet të marrë masat e duhura për të shmangur incidentet, do të thonë, të parkoj ashtu si që duhet, të aktivizoj frenat e dorës, të pus marshin më të urët, në të përpjet marshin e parë, në të tatëpjet marshin indietro, të drejtoj rrotat nga mali kur kjo ka pjersi, të pik motorin, të marrë të gjitha masat e duhura që të mos lejoj përdorimin e automjetit pa lejen e drejtuesit. Jashtë qendrave të banuara. Jashtë qendrave të banuara, automjeti duhet vendosur jashtë Karaxhatës në hapësirat e parashikuara. Në rastet e pamundësisë së drejtimit, në Karaxhatë mund të bëhet qendrimi dhe pushimi duke e lënë automjetin sa më afër anës së djathtë të Karaxhatës, paralelisht me të dhe si pas drejtimit të lëvizjes. Në Karaxhatën me rrugë me përparësi, pushimi është ndaluar. Në qëndrat e banuara. Në qëndrat e banuara, gjatë pushimit automjeti duhet vendoset në anën e djathtë të Karaxhatës dhe paralelisht me aksin e saj. Kur nuk ka trotuar anësor të ngritur, duhet lënë një hapësirë lirë 1 metër e mjaftueshme për kalimin e këmbësorve. Në qendrat urbane. Në qendrat urbane, në rrugët me drejtim të njëanshëm, pushimi mund të bëhet edhe në anën e majtë, por duke lënë gjithmonë të lirë një hapësirë të mjaftueshme për kalimin e një rreshti automjetesh. Pushimi mund të bëhet edhe mbi trotuare, po kur kanë vijë përkatëse të parkimit. Automjetet, filomjetet dhe rimorkjot me peshë të përgjithshme me ngarkesë të plotë mbi 3.5 tonë duhet të kenë me vete dy tako fiksimi për ta mbajtur pa lëvizur automjetin që është në pushim. Kjo në rastet kur nuk funksionoi frenat e dorës. Tashmë do t'rregojmë disa raste ku ndalohet qëndrimi dhe pushimi. Atëherë, qëndrimi dhe pushimi ndalohet në kushtet e fushpamjes të kufizuar, në kthesa. Qëndrimi dhe pushimi ndalohet përsëri në kushtet e fushpamjes kufizuar, por në këtë rast në kurrizë rruge. Qëndrimi dhe pushimi ndalohet poshtë harqeve të urrave, në kalimet në nivel dhe në afërsitë të tyre. Ndalohet qëndrimi mbi trotuar, por nëse në trotuar janë vënë tabelat përkatëse dhe vizimet përkatëse, atëherë lejohet parkimi edhe në trotuar. Normalisht nuk lejohet, por nëse është vizuar dhe është vënë tabela përkatëse, atëherë lejohet parkimi dhe në trotuar. Ndalohet qëndrimi dhe pushimi, pasi kemi një tabelë rreziku. Ndalohet qëndrimi dhe pushimi mbi shinat e tramvajit. Ndalohet qëndrimi dhe pushimi në vend kalimet e biciklistëve apo të këmbësorëve. Ndalohet qëndrimi dhe pushimi në kryqëzime, në zonat e banuara duhet të jetë të paktën 5 metra larg kryqëzimit. Mbi vend kalimet e këmbësorëve. Qëndrimi dhe pushimi ndalohet në kryqëzimet dhe kur bëhet të padukshëm dhe mbi sinjalet rrugore.
dalohet qëndrimi dhe pushimi, pasi qëndrimi në kryqëzim, në këtë rast nuk lejon hapësirë për mjetet e tjerë. Ndalim qëndrimi dhe pushimi. Ndalim qëndrimi dhe pushimi i automjeteve. Qëndrimi dhe pushimi janë të ndaluar në rastet që vijojnë. Ndalohet qëndrimi dhe pushimi kur ka kuriz ose kthesa jashtë qendrave të banuara. Rrugët urbane si dhe në afërsi të tyre, jashtë qendrave të banuara në afërsi të zonave të kryqëzimit. Në qendrat e banuara, në zonat e kryqëzimit të paktën 5 metra larg kësaj zone, në tunele, në nënkalime, në portin, përveç sinjalizimeve të ndryshme, në afërsi të kalimeve në nivel dhe në bibinarët e linjave hekurudore, ose të tramvaj, ose aq afër tyre sa të pengohet lëvizja. 30 metra në afërsi të sinjaleve rrugore vertikale dhe semaforve kur zihet pamja. Në afërsi të sinjaleve horizontale, të përzjedhjes dhe përgjatë korsive të kanalizimeve, në kalimet dhe rëndkalimet e këmbësorve, dhe në kalimet e bicikletave në pistat për bicikleta, dhe në daljen e po këtyre në trotuare përveç sinjalizimeve të ndryshme. Ndalohet qëndrimi dhe pushimi në korsit e rezervuara për mjet, për autobus, taksi apo për mjetet e tjera. Ndalohet pushimi në stacion autobuzit, në vend qëndrimi autobuzit, ndalohet pushimi, por jo qëndrimi, sepse gjatë qëndrimit e tham, ne jemi të gatshëm për të filluar lëvizjen, sa po bëjemi pengesë për qarkullimin. Pushimi ndalohet nëse nuk janë shënuar sinjalistika horizontale të stacioni i autobuzit, atëre 15 metra para tabelës dhe 15 metra pas tabelës ndalohet pushimi i mjeteve. Pushimi ndalohet mbi stacionin e taksive, mbi vendqëndrimin e taksive. Pushimi ndalohet në hyrje të dhe dalje të rrugëkalimeve, pasi pushimi këtu do të thotë që mjetet e tjerë nuk e përdorin dot rrugëkalimin, as hyrjen dhe as daljen. Pushimi ndalohet 5 metra nga pompat e shpërndarjes së karburantit, në parkimet e paguara nga firmat të ndryshme të që shërbejnë për shkarkimin dhe ngarkimin e mallrave. Ndalohet parkimi te vendi i parkimit të ambulancës. Ndalohet parkimi në vend parkimet e personave me aftësi të kufizuar. Ndalohet parkimi në drejtim ndryshe nga sinjalistika rrugore. Duhet të parkojmë brenda një hapësire pa shkelur hapësirën gjitur. Parkimi ndalohet jashtë zonave të lejuara për parkim. Parkimi ndalohet mbi ishujt e trafikut. Parkimi ndalohet me drejtim të kundërt me qarkullimin. Kjo makinë duhet të ishte në krahun tjetër, jo në të krah. Parkimi ndalohet aty ku via anësore karrexhatës është e vazhduar. Parkimi ndalohet në rrugë me përparësi. Parkimi ndalohet mbi trotuare, ose pushimi ndalohet mbi trotuare. Ndalohet parkimi në zona pedonale, në rrugët përkëmsor. Parkimi ndalohet në afërsit të kryqëzimit dhe ky mjet nuk përfshihet në sinjal, për këtë është ndaluar qarkullimi. Ndalohet parkimi pranë vend grumullimit të mbeturinave. Ndalohet parkimi në rresht të dy fishtë. Ky quhet në rresht të dy fishtë. Me përjashtim të mjeteve me dy rrota. Mjetet me dy rrota mund të parkojnë në rresht të dy fishtë, pasi gjërësia e të dyve bashkë nuk e kalon gjërësin e një automjeti. Por, parkimi i automjeteve në rreshtë dy fishtë është indaluar. Pushimi.
Pushimi i automjetit është i ndaluar në rastet që vijojnë, në karagjata ose kursit e rezervuara për mjetet e shërbimit publik, në hapsirat e rezervuara për qëndrimin dhe stacionin e autobusve, troljobusve dhe tramvajve. Kur këto hapsira nuk janë të pajisura me sinjale horizontale, pushimi është i ndaluar në më pak se 15 metra nga sinjali i qëndrimit. Pushimi është i ndaluar edhe në hapsirat e rezervuara për stacionin e taksive, në zonat e rezervuara për shërbimin e emergjencës dhe të higjienës publike, në hapsirat e rezervuara për handikapatën ose apërhyrjeve, bashkimeve, rrëshqitseve e të tjerë të vendeve të rezervuara prej tyre, në daljet e rrugkalimeve, kur pengon të ikë ose të zhvendoset një automjet që ka pushuar në mënyrë të rregullt në radhë të dy fishit, në zonat e destinuara për tregun ose për ngarkimin dhe shkarkimin e automjeteve në oraret e caktuara, të paktën 5 metra prej distributorëve të karburantit dhe aktorëve të punës, në bankina përveç sinjalizimeve të ndryshme, në zonat urbane për këmbësorë, në zonat me trafik të kufizuar për automjetet e pa autorizuar para kazanëve të mbeturinave ose kontejnerve të ngjashur me tokë. Në qendrat e banuara është ndaluar pushimi i rimorkjeve të shkëputura nga motori tërheqës përveç sinjalizimeve të ndryshme. Dhe tani do flasim për përdorimin e tre-këngjit të rrezikut, i cili është një nga sistemet e pajimit makinave, është i detyrueshëm, shërben vetëm për automjetet, nuk është i detyrueshëm për motomjetet. Në një rast aksidenti, ne jemi të detyruar në rast të zënjes së karexhatës të lajmërojmë makinat që vijnë, që qarkullojnë atë karexhatë. Nëse në ndodhë një aksident, ose për arsye të ndryshme makina bëhet e papërdorshme, nëse lejohet, ne do bëjmë të gjitha përpjekjet për ta nxjerrë makinën nga rruga për të lënë të rrjedhë fluksi qarkullimit. Nëse këtë gjë nuk mundemi ta bëjmë, atëherë duhet që mjetet që vijnë nga pas ne të lajmërohen që ne kemi bllokuar njërë nga korsitë e karexhatës. Në rastin e motorave, për të cilët tash nuk mbajnë tre këndësh rreziku, nuk ka nevojë pasi ekziston gjithmonë mundësia që një motor të prishur apo të aksidentuar ta nxjerrim nga rruga. Kështu që nuk bëhet shkak për bllokimin e karexhatës. Tash që në të gjitha automjetet, tre këndësh rreziku bën pjesë në sistemet e pajimit të tyre. Si përdoret? Nëse një mjet për arsye aksidenti ka bllokuar rrugën, pasi nuk del, është e pamundur për ta nxjerrë jashtë rrugës, të paktën 50 metra pas mjetit, duhet të vëmë tre këndshin e rrezikut, i cili shërben për të lajmëruar mjetet që vijnë nga ascension, që kjo karexhatë është e zënë si pasojë e një mjeti të ndaluar për arsye defekti. Thamë të paktën 50 metra pas mjetit, por ne mund ta vëmë dhe më shumë, sepse ka dhe një kusht të dytë. Vërtet duhet jetë të paktën 50 metra pas makinës tonë, por tek e fundit, tre këndshi rrezikut nuk vjet për ne, po vjet për mjetet që vijnë nga pas, në korsinë që ne kemi zënë. Kështu që, vërtet duhet ta vëmë të paktën pas 50 metra pas mjetit tonë, por duhet të jetë drejt dukshëm 100 metra, nga 100 metra larg për mjetet që vijnë. Prandaj, në është largësia që ne e vëmë nga mjeti jonë, themi të paktën 5 metra, 50 metra, pasi mund të vëmë më shumë, në mënyrë të tillë që të jetë i dukshëm 100 metra larg nga mjetet që po vijnë. Vjen në mes të korsisë që keni zënë, vertikalisht me një mbajtje përkatëse për të bërë i dukshëm për mjetet që vijnë. Edhe nëse ne nuk na është prishur mjeti, por na ka rënë një ngarkesë nga mjeti, nxjerrim mjetin nga rruga, mundohemi të spostojnë ngarkesën dhe në rast të pamundësisë për të spostuar ngarkesën për shkak të përmasave të saj, atëherë vëmë tre këndshin e rrezikut njësoj si kur ishte mjeti. Kjo përdoret edhe në rastin ku nga automjeti ka rënë vajra apo substanca të cilat e bëjnë rrugën të rrezikshme, përsëri përdoret tre këndshin e rrezikut. Përveç kësaj, në raste të bllokimit të karexhatës, përveç se me tre këndësh rreziku ne mund të bëjmë dhe shenjë me duar. Janë vetëm këto dy mënyra me të cilën ne mund të lajmërojmë mjetet që vijnë për rrezikun që u kaloset nga bllokimi i një korsie të karexhatës për shkak të një mjeti të ndalur në rast aksidenti apo një ngarkesë të rënë apo një substance të rrezikshme që ka rënë në karexhatë. Këto janë rastet e përdorimit. Duhet të jetë në rrugët, në
autostrada dhe në rrugët interurbane kryesore duhet të paktën 100 metër. Dhe nëse ne vëm 50 metër pas makinës tonë, jemi në rregull. Por nëse kjo duhet të jetë 100 metra e dukshme nga mjeti që po vjen, se tek e fundit të kanë çë rreziku të zhvendosur për ta parkë. Ky ishte dhe mësimi sotëm, folëm për ndalimin, qëndrimin dhe pushimin, për rastet çfarë ishin, për rastet ku lejohet dhe ku është ndaluar, njëkohësisht folëm dhe përdorimin e tre këndshit të rrezikut, i cili është një nga sistemet e pajimit të motomjeteve, jo të automjeteve. Ju faleminderit.